Nu cum hiqet prej mendesh, kur unë edhe unë kam përcjellën njerëz për në Turqi, ki venduqu pa kere stacion. I trenit, por ne i thëshmi stacion. Kun herë më kara rasti e kam përcjellën unë këtu, disa familje për daje në tem, dhe kam pa vagona këtu, 20-30 vagona, njën ke këtesa e vreshve të vilove atje ku quhët, ishin të mbushu në vagonet prej fush Kosovë Shkup dhe veshin këtu të regoshin shkoshin për Qupërli Velezit për monasterë dhe Solun dhe hikshin për në Turqi. Po ishte qudia madhe se kur u ktheva prap dhe i pash të vajtua shumicin e njerëzve grave, fëmive, duke u nda familje me familje, apo baba me vlad, me fëmijët e vet, apo vlla me vlla, motër me motër, nonë, babë. Tu ishte traum, dhe ajo traum mu hala nuk kom hiqet. Vili i thysha vetvesës, pse nuk ka një njëri që të dalë edhe sot ju thotë se, pse qajni kur jeni të shkuar, atëherë ndalohëni, mos shkojni edhe mos qajni. Nuk kom hiqet, për atëshkak edhe kam ardhen sot atë mlef, apo atë enigmë që më kam vetën në trunin tem prej 63-shës, 60-dishës, 167-ën, kam vetën në trunin tim dhe hala e shikoj si me konën kamere gjallë, ato vozët, ato dritarat e treneve, si ishin të mbushon në minjërësët, i fukshin shamijet, i fukshin kapuqet, edhe duke qarë. Unë jam Ekrem Murati, i lindët të fshatit Srugudit, për në dhishe kam kri shkollën e mesme, me dresën Isa Bek Shkup. A mungesat mungojnë shumë gjona për rinjin, se të mos se duhet ne dërin vitet e natë, 7-8, nuk kishim edhe klasën e 8. Një për me ardhën e Zotri Hazir Nazmi Malicit ne mundësoj, dha kontributin e vetë në shok të vetë dhe hapi klasën e 8, të është fëmija nuk ustojnë zë një kohë ma të Macedonë, se e konë shumë mundimi masë, kanë ustu fëmija shumë lakë. E të është që jo bërë, e të është për ma lakë shkohët, mes me shkojnë fëmija ustojnë për shkuk, të është në mërën 20 shpi. Të janë njësej, e mërën e unë me 25 shpi të rojit, të është bërë 20. E të është më të mytje mund anashkallot ma poshtë, me shka gjatë që të transferohen njerëzit, shkaku i mospunësimit, shkaku disa mungesat që vinë nga komuna, nga qeveria, ta rinja jo nuk mund të punësohet tashme. Generata e vjetër se kanë konë kanë orët vite për vite atëne. Ata i kanë dashë këtë vend, dhe kanë qajtë këtë vend, dhe ato nuk kanë shku asësi, asë njëri për tjerë nuk kanë shku prej qefit. Kur ti numërojsh ato njerëz më të pasuruar që kanë konë në të fshatit, dhe më të shkulluar të asaj kohë, sikur se i momi i fshatit edhe disa mësues që janë kanë të fshatit, ato që janë më të zgjuar, ato të pavarat janë kanë, të cilët kanë nevis, kanë bënë transferim për në Troje të Turqisë apo ka kanë shkuar ato vendet Anadolu, Stamboll. Te Begi kanë punuar katundarët ton, te Hamid Begi kanë punuar numri i madh i fshatarëve tonë, fshatarët Gumalevës, Dobrinës, ka pas për Dikaveci, të cilët kanë punuar te Begi. Në teri në Begu më i pari cilin në vitëve 12 të asferim i parë kura konon, a u largua. Dita generat, pas 12-ës, dikuni 58 kure ka njës, 51-ën, 52-ën, mas ekjes feridës apo perdës, që atërës ka njës popull dhjonë vesh me uftof ajo jetë e këto, se ka pas shtypje në atë kohë. A dhe shtërgodisë në shumëne, vetë mija që kam i kam 80 vetë, me vetë. Për parë që kam majtë mend për para, o konën ajo Srbi e parë. Një kohë insan, ato hikën shku unë në Cepo, shku në Turki. U pakun ka të mundët, sa të pakëta më shku, u pakun, shku ka të mundët.
Po punosha vanish, ajnë me që punë që punën që shime, tokë punosha me. Kush punon me tokë, kush ka punu me zanat, kush ka punu me punë dërgjave. Me komanin si ma shumë punë dërgjave, si kam punu. Ne, këto atëheres në kohën e si fesë e sërbitë që imrajnë e pakë, se në harre, unë që atë ja punu a marën ma shumë me hajvanatë. Në Kërshiak është shumë zamet të deportojsh ekonomikisht për shkak se fshatet e Kërshiakës jenë më shumë ti malorë, por se përfshin teritorë të matë malorë, fushorë, por jashtë jenë fshatet të palidhuna njoni me tjetri, që nuk kalohet as me gumar, as me kal, a ku me vetur dhe me asfalt sfaltim të gjonë. Që dhe thotë se Morona me Vrëzhalën nuk janë të lidhën, lidhën ndërmjet Orëshonit dhe Zelenikovës, që duhet t'i bëjsh 30 km apo 20 km o kolla rrugën të kalysh që t'lidhësh, për ndryshe lidhësh me 3-4 km në horizont Vrëzhalë, Maron, Vërtakicë, Vrëzhalë, Vrëzhalë, Gaberë, Vrëzhalë, Paligrat, apo Vrëzhalë, Disavecë, Vrëzhalë, Gradovcë dhe Zelenikovë. Këto janë që kufizohet Vrëzhala, por neve, mbasi e bom shprënguljen në shkup që s'kish në mundësi të arsimohem, shkaku i arsimit se atje vetëm shkollimi fillor ishte në Vrëzhalë 4 vjeqar, dikur mandi u bom ma vohen, ka 68 u bom 8 vjeqarja, por nuk i plëcojshim kushtet që neve me mbetim salde me 8 vjeqare e pashkollë mesme dhe fakulteti. Dhe kohësisht neve u vendosëm në Shkup dhe atje ku ja rritëm qëllimit tonë edhe të shkollimit edhe të punësimit, tështi kemi këtyrë prapë që të vazhdojmë aktivitetin e ekonomijës për me forcue lagjet, fshatët apo fisët, fshatarë. Por nuk ke e kambullës dhe me idhon shembol dikujt që duhet të odheqë apo të dije të organizon, kush mbrapa nuk mund të kap këtë periud apo këtë kohë se kohë atë kalon, a ekonomia jetë shumë mbrapa. Tashti jemi nisën rrugës të Zelenikovës, komunës të Zelenikovës dhe fshatit Zelenikov, edhe bashkë komunë ku ashtë në Tasion në Zelenikov. Duke më rinë në fshatin Zelenikov, do të kemë në anën e djathë, ku prej 65-75-ën, 90-ën, ka pasën qëndrime të ndryshme për fshatin Vrëzhalë, ku edhe ja kanë arritë qëllimi që fshati i Vrëzhalë të shprëngullet në Shkup dhe në Turqi, shkaku i asaj rrugës që e ka dëmtuar fshatin.
frajal. Karakteristik është se në fshatin tim Vrazhall, ajo rrafshina poshtë që jashtë kërshineve, para neve, edhe që ajo kodra e vogële dhe pak me madhe, ato janë trojet e vjetra apo rrafshet e trojeve që i kanë thonën para arsimeve tonë, edhe ne e arrim një kohë kopton që ndigjuhëm prej fshatarve, prej të parve tona, po gjysheve dhe bavalarve, se ajo është rrafshe e trojeve, por edhe atje ka varet e vjetra që njerëzit kanë banuar, shkaku i ujtit. Qin vjetë qeshme. Qeshmat më të vjetra që i mbajnë vresën bas vresën. Këto janë tre qeshmarë reshtë, edhe përra qkak, edhe fshati është të burë dhe është ndërtu rreth tine tre qeshmeve të fshatit. Ka edhe ujnat e tjera me puse. Zdo shpoj ka pas pusin, po puset kanë kon të fkejlë 90 metri. 12, 17, 19. A këtë qeshme gjithmonë kanë pasuje dhe ujtin e kanë verës të ftoft, a dimnit të ngroft se janë fkel prej tokove, prej burimeve dhe lartë të vjenë. Kurse dhe kjo rrugë dhe prej kësaj kodre, ka konën tradicionalisht e ka pasën fshati Vrazhall, që me bëa gara në kohën e dasmëve në kohët të kalume. Kur Vrazhalla valojke me njerës, që ka pas njerës të fuqishëm ekonomikisht, për dhe njerës të aftë ekonomikisht, prej 30 sene vjetë e njën 65-70, ki fshat ka koni një gjallë me të gjitha formët, me të gjitha mënyrët e jetesës njerëzore. Ndërmjet atine kanë qonën edhe dasmët, ku fillëshin dasmët prej fillimit edhe njën barim 3 dit, njën 7 dit që umbashin dasmët, Vrazhallës, përse edhe nuk kishte muhabet, në dasëm u thirrshin gra e bura edhe fëmi. Mbasi që filloj ke darsma ma të traditet e veta dhe mbarojke, kur mbarojke darsma vike e bishin nusën në fshat, atëhere u makëshin garët e kuajlve. Në Vrazhall ka pas kuajl të përmendun që i ka njofton rethi dhe në atëko që i ruishin kuajl vetëm për me vrapu në gara për darsma. Që sot ato kuajl janë shumë të shtrejt në Amerikë që quen Sive kuajl. 3-4 kuajl
mbise 15 vjet e kanë bajtën vendin e parë në këtë rrethin, që vrapojshin prej kodrës që e kemi lonën tumbën mbrapa neve, që quhet ajo tumba e ugërave, se rreth e përqalt ka 2-3 burime të ujnëve, a momentalisht të ashtë kuj qëndrym quhet kodra e vreshve. Preja që e filluishin kuelt më të aftë, më të shpejt, dhe garuishin kuelet njën prapa shpines kamerës dhe unë, neve që qëndrym të ashtë, njën ke qafa e vorëve që dalim ke vorët ku janë dy palë vorë djathtës edhe shmajtës, më vonë do të kalim edhe atje do të ndalohemi, ku bagji një vend të gjatë. Atje pritshin fshatarët, njerëzët si ergji që kishin qef të shofin, dilshin pjeqe dhe tri, prej 100-200 burrash, dhe kali parë që dilke, atë jepshin një aplauz atje, për edhe atje pritke bakshishi me jedhon. Vajqi, dashi, delja, apo dhe një meter, në më thonë, basma apo pishkira ju jepshin. Dhe ati mbarojke edhe dasma mo. Nime të la veseli qumë për fshatit Vrezhall. Po mirë, katon me, katon me tokë, me buqësikë shumë mirë, me dohanë, bostanë, me kafshë, lopë të shumë. Qështë e para disa vitve ka konë asë në katon, asë në shërë, atë shtë e në katon ma mira. Qo, për vetin të më këshiri, për fëmit e mi, në katon jetë e sa më e mira. Qo, ato, ma tonë që janë të shkupit janë këthi, petë dhe shpi janë këthi qëta e shpi pi shkupi, pi marane, pi të se, vinë po në tokën e vete, se ka të shqitme, se ka kunisën. Ma mirë në tokët vete, prapë se në tokët uj. Të këto një nuk ka larkë pi asfaltit, edhe pi shkupi sa larkë 20 km, që 50 vite të ka sa problem për danin. A ma para po. Ma para kemi që deri në Vinic për 15 dinar kilo në kemi shqit, për 10 vjeç. E që ishe 1.000 kilo danë, së kishe para për të pagu as kamionin për që e që në prevozi. A të shtaj mirë, të shtaj mirë. Vjen punktët në Zelenikov janë që e në Moran, në Drashev, pi Bitollit, vjen e marrin këtu në. Së në lanë me hejtë të gati që. Si punë është mirë, ta qështë danin të mirë, edhe shmimët mire. Këtë shmim shtaj 200 dinar, 250, sa ka në kur. Edhe plus 1 euro premije në kilo të jep. Ofer 300 dinar kilo në të zë. Dhe është jemi në hyrje të fshatit Mesnec. Dhe kjo fush, edhe këto punëtorë, këto buqë janë të fshatit Mesnec, ku qëndrojnë, banojnë, jetojnë, punojnë, që mbjellin duan ku e dëhonit, bostanit, kositjeve të rritë. Bujarë janë, në shpit presin, edhe kanë qef që të banojnë njerës misafir të hujit, të ndrojnë mendime të ndryshëm historike, fshat me fshat, fis me fis. Unë jam peta i këti fshati, punojme me duanë. Tash, si t'ja nisim pin dimnit, rasadin e mjellin një kohë, tash t'i vënojmë në parara,
kemi kushtet shtira me rrugën, ujë në larkë, e bëjmë traktuar si duhet shikni. Po kje ka të në vitin në punën. Kjo punë është më e randë në punë se s'ka ba tjetër punë në atë rëmpit tajna. Si të njëse, Peter Asadi, tem jelë nare, tem ledhën e të ardhë koha me bo kalup, me bo në balë, me shqitë, të në vitin në ta mirën. Se ne këtu mas shumë t'i bim ujë pi bunarnave. Para 10 vjetëve, 15, kanë konë një farë ekspedicioni dhe ne ndalu neve konkretisht me pi ujë as me laenet ma t'ujë. Ku ne edhe sot i bim që ta. Edhe para ta ujë s'jo si ne e lipëm me prunë edhe që ka me që atisëm. Shati ka 30 shpi. Na jemi 6 vllazni, krejt vllaznit mirëmi me duhan. Që si ku e shef rasatin, e kemi millë para 2 muje, që ta shka ardhë për me qitë. Nar, punoj me duhan që ashtu, na pi duhani dhe me thonën, egzistem gjallë. Kretë fshatartë, edhe kretë kjo anë e jonë, qëka është ma komunit Zelenikovës, kretë me duhan mire. 5 vjetë fëmija e marrë min duhan. Edhe ato, kur vjen koha për ta mledhen, qohemi pin 4 mjes, dherin 10 natës, me qkit punë mirë. Na jemi kanë 9 fëmi kretë. 6 vllazni, 3 motra, 9. Unë i kam 4 fëmi, vllavi madh i ka 3, vllavi tjetër i ka 4, qashtu ka 3, ka 4 kemi. Ma shumë këllavallajnë ven, ma shumë duan, ma pak. Pa, kush ka fëmi ma shumë? Ma shumë pa, ma shumë duan, ven. Punë ban? Qashtu, së një një të bëmë, ven duan, ven. I lëmë sotë që shto ven e këta. Pim 4 mjes, i qëjmë me fëmi me krej. Po unë, shpëpon të shpojës, duhon, col, kretë mu këtë punët. Hishë pa unë anje, në këshon, një këtë bëjsh në shekë. Veç puna me shtirë shte janë shtë. Shumë punë këtë. Qohëmi ora 4 në mjesë, derin 8 e shkull mi rasatin, e mledhmi. E marmi traktorin, shkëm të rejka të lumi poshë, e mushmi me unë, me bure. E bim traktorin të ara. E marmi rasatin, shkëm të ara, edhe gjithë ditën me dore vënojmë, me kujnë. Po, di vete vënojmë para, këtë djali me trejfë shkon e ujtën për mrapë, qashtu une vjetë i bëjmë me shatë. Shopën e keqe. Edhe vjetë i dëhanët i bëjmë me shatë. Ska, makineri duhet, po nuk më rrinhët. Po, janë tre firma këtë në Sokomaku, Vinica edhe kjo Estrumicës. Kontratë kemi bëmë ata, kush e pagun ma mirë që ati e qajnë. Une këtë undin e mo menë pi 66-ën. Se 66-ën unë jam i ramë pi naltë, pi Tisavice. Jam i ramë këtu. Kur kam ardhë une këtu, jeski, vërë të shpi kanë konë. Ska pas. Këshin shku kretë Turki, këshin i shku Turki. Turki, marë. Po, masa ne... Unë bush. Qështë e kemë bajlë kemë? E përsëni se s'ka dalë shajvi marë, ka vunë kore. Bostani s'ka dalë. Êshtë me dorë e prekë apo me shatë e prekë? Me shatë e mbjelli e përsëni të kërarë. Sa vend kemë bëjlën këtu Bostan? Sa? Një dit lavar apo se që unë ishë? Një dit e kërë. Ka pas pa akonën shumë larkë, për te i bregin ati akonën, mas pi tunelit. Akonën pak si larkë ka ardhë për sfjatarët, e qëtashti e kanë vendosën, këtu afër këti kësaj pshatit, do të bëhat ceremonia me të parin 6 muj, ashtu që të martën do tjetë edhe oficial e lishume dhe ashtu e quin këto stoja lishte, por ndalesa e pshatit mesnicë. Mes me uthu e shumë prej stacionit, po do të mujnë me dalën drejt për drejtin në rekë, ku mujnë mu rekreuru, me bërë rekreim.
Rruga asfaltit është pak më lart prej atit, por është afër, për shembull, për 5 minuta mundesh të mrrish prej rrugës, prej ndalesës ku do të ndalet vozi, deri te fshati për 5 minuta mundet të mrrim. Es perspektiva e marrë dhe nuk është se s'ka pasën kushte deri tash. Shumë pak ku ka punue, për shembull për jetesën e fshatarëve që jetojnë ashtu më afër. S'kan pas asfaltim, s'kan pas ndalesë pa pampurit. Por s'kan edhe ujësjellës nuk kanë. Për komunalet tjera mos tregojmë. Na jemi shpërngulën 64 prej këtuj. Por familjet tona tjera janë shpërngulën para shumë vjetësh atëre kura akonën për shembull krejt shpërngulje familjive shqiptare që kanë shkuë në Turqi. Edhe ato si cili e din me sfarëdhënësie kanë shkuë dhe pse kanë shkuë. Edhe ato na vizitojnë shpesh herë vinë edhe i shofin fshatet edhe vendet e veta. Unë duhe, jo pse e kam vend lindje, po është vendi i bukur. E ka rekën, e ka këtu, për me kalu disa momentet mira, është shumë mirë për gjitha familie. Për shembo në qëpëse, qëpëse shkon në deti një herën vjetë, këtu mund është marrë si cilën javë, edhe ta kalu shkohën shumë bukur. Edhe kjo urt është i lidhën 5 copë fshate për pjetë. Dikavecin e poshtëm, dikavecin e epërëm, Dobrinën e poshtërëm, Pellët dhe Lenenshtën, e sidomos malet që i përfshin prej kësaj ure është kalimi i udhëtarëve, i në hallëxhive dhe i nevojtarëve. Këtë lume kam kaluar me kalë në 70 dreshën sene, ku ishë unë në shërbim me një fshatë Dobrinë, ku edhe atje është i lindu në Rametiu baba jemë, dhe ajë ma kështë donë për të dirë që me shku me i shërbi e fshatarëve të vetë, përse unë jam i lindu në fshatin në Vrashalë, dhe në këtë lume, kur visha gjithmonë e kisha me gajle se si dhe të kaloj këtë lumë atër në të kohë, përse kisha kalin e bardë, kalin e madhë të portë, përsëri me vështërsi e kaloj shalumin, se dhe kali, kër e shef rezikën e ujtit të madhë, nuk shkon në të rrugë që e din, për shef ka ma letë dhe dale që mu ketë shumë kellë ujti edhe të mbytet kali me gjithë një rrimë. E si dhe mos në dimën, ujti vërshon ma shumë, dhe lumi mbushkoj ma tepër dhe i turbull, dhe atëherë ishte reziku ma i madh. Kurse aj kalë dike përsëri të mqese ma tonë lumit edhe mketon lumit. E shkaku që atëherë e kalëshin në komë dhe këtu merke ujti në dimën edhe kafsh edhe insan. Së në kalëshin unë e mora iniciativën. Po që ajo iniciative jeme dikush tjetër e realizojmë pas 25 vjetëve. Por kjo më jep një freski shpirtërore, kuraje, por se kur gjonë nuk ka të ndërtu prej asaj kohë që kam hikën une këtu një gurë, nuk ka gunë këtë druje, këtë vende që janë shumë të hapta dhe të gjona, për jetesin e njerëzve apo për freskimin, si
mesnica, disa vojca Gumaleva, dhe i kaveci që i kanë këto burime, që as shumë pak fshata apo qytetin në Maqedoni i kanë, përveç struga që e ka Drinin, apo Dibra që e ka Radikën, apo Gusivari që e ka Vardarin. Bas atine burimeve apo lumejve të mëdhoj, vjen të lumej i Gumalevës dhe i Mesnicës, mandi vjen i Dejkavecit, edhe ujt pastër, edhe uj pije. Unë nuk di qëfar ideologie, qëfar sistemi dikush më ndonë të bjerë ujtin prej Raqe, Vardarit, e të kalon 70 km të bjerë njën Zelenikov, apo Draqef, apo në Selinien e atjeshme, kurse këtu ka burime për 15 km që gjysme e shkupit edhe pe këtu të shkuje të furnizohet me uj të pastër, të pishëm, dhe pak ka një falë loj epidemie, uj ma i pasër që nuk ka edhe prej burimin kur jetë. Ka ujti është i pasër si që shifët si kristali. Unë e me gjithë mirë më shumë, ma i vanat me gjithë, amon këtu e kam shumë mërak adi. Amon e veç ku në pak adi, vetën ditën të shpaj këto, lëshojnë i mletë, ishtojnë a presë në ajtë, më thejnë a këshamë, e i dërtoj, po janë regal adi, majrë janë. Së më tojë, nuk kanë shikje, shumë të majrë janë adi. Sa kosha apo sëndaj kje i gjithë? Kosha, se di se janë janë 20-30 kusha, se ne e kë janë 70-20. Në më thonë, 100 kusur, a? 100 kusur, 120-30 që të drejtë janë ndi këtë. Po si e mlodhe ke gjithë, te ke e të rrejtë në gjithë me neve, ke gjamoja bashkë. Si e mlodhe gjithën kur lëshon gjithë e di? Se ke e të ndrejtë në atje me neve, ke gjamoja, erdhen të kalëzun të therën se të kalëshun i gjithë. Kalëshun i gjithë. Ata gjithë tautën se përdojnë ata. Taj nuk të kaqin. Po interesant, si e dikton se ku dëm lidhët gjitha? E diktoj që ati të mlidhë që i qege, po kjo largjer pak ati, ma largjë ati. E më thonë ishte hapën e, pa më, ishte hapën e dhe mbëj këtë... A hapën e ta orë, unë i pia gjedi, a hapën pak ati, lidhët apet, s'ka për që kërë. Amo, gjitha është interesant, edhi, e din pronarin e vetë. E di. E di. E të shtite e vune koshin, kada kada këtë drejt ke koshi erdhen edhe. Koshin e linë me dhe një sen që të keta si ka një farbari. Po, një farbari edhe ne i thona micel, ju se di që shqithrini, ma ta si tali që ka erët mira, jo di. E vajnë masa se erët, vajnë hinë të koshi edhe. E po, kam digjua në une për pjeqve më para se thonë, një shpej që ka halal gjeta shkon, i hecë. Po me fakt, shqiti ma janë të shku edhe. Ku njësë kam pasë shtjetën e shumë mirë janë të shkullet. Sa është kila e mjaltës? E morë, mjaltë e jote këtu se kjo nuk është... 30 miliard, 40 miliard, duku që pa ju në shtetë, ma une qëllimin e ka 30... Që të shesë, të mamë të shesë i diçkari, se shumë kjesë ki qëfar t'i bëjshet. Se duku që e lipën e pa ju në 50 miliard të tëpërë, ma une qatë qëllim që ka... Shumë njërës frigën për gjetës. Kujdi u që sot neve të tre, të bletët, të mizët, asë njoni nuk në kaqi. Ja, po janë bekume, këta janë tuta, nuk janë pjatime. Evo. Vjeta është e urume, e bekume. E bekume, e bekume. Por atë shkakën e mjaltja është ushqim maj majrë dhe mjekim maj majrë për qëfar dësë mundje është. Po, këta janë adi, i lash li, kush e di. A kanë, a i dikton të i kush i udheqë bletët, se thunë... A jo Matica. Matica. Matica di. Matica, mes me dole, këtë kemë prapë shkona një.
po të rejnë në atë kushtarën e vetë. A i shkojnë a gjepë prapë për dirë. Vajnë, vajnë e ku dhe këto, Allah e ka të rikë të foli ma të gjonë vetë, di? Mirën veshtë të dalin ushqie në... Po, mirën veshtë, dhe njerë, Matica pek poshtë një ditë, pek të poshtë, se nuk nëjtë se ishte toftë Havaja. A, pishtë toftë. Pishtë toftë, a të kjerë vëshën, vëshën ku edhe këtëm prapë, a gjedi. Dikëtojnë ato adhe, di. Po gjithën kërë shëtë se aftë e në njësë dhe mat, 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 prej rumore bio, unë gjë poshtoj bio, shpajere oj bio, ta kam një qënë bio, mat, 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 hajde, hajdaj bio, prej rumore bio, mos hip naldoj bio, Mos u lëthoj bio, hajde, hajde bio, prej rumore bio, mat, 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 unë gjë poshtoj bio, mos hip naltoj bio, shpajere oj bio, ta kam liqon bio, mat, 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 mat. Atër vajnë kure theri, vajnë aja din mas. Kura është e marë, adi. Për dhe një është si në sonë, janë është e prapë, a i e lërgjonë pak atë. E një sanë nuk janë këtë një, adi. E një sonë i bisa janë matë, matë majrë, matë butë. Bisa janë matë teke e lërgjonë pak më lartë. Po i ka më atë edhe, e këtë 60, i ka 50 veci. Kam të gjithë unë adi, me këto mirëm adi, dhe gjerë i shetë dhe njerë, ashtan adi. Amo, mirë, mirë janë, një test majrë, i kirë pizotit, një test avala si kushë janë shetë. Pak për gjithë në hajvanat kemi bajgjë adi, mirë në majrë, për i dore majrë janë, amo me rrugë lishtë, rrugës në banë. Si interesohet kë kushë adi asë, që metë asë. Për gjithë dhe këti përdori une, me breqete, me dohane, me drunve, me hajvanate, pa hajvanate këna kalabale këna shumë ati. Shumë këna e da. Po janë janë, vala, të di gjemë të ka një ofër 200 copa. E ki njonin e kam doha, i ka 178, e ki tjetëri ka 100 kësur, 100 kësur e ditë ma. Me që të e mirë në ma shumë i dore bunë ati. Po e kemi thajt do të doktor be 10 herë e venë të shkojnë s'ka nërë hishë mi shku. Asë venë mi pa vasë adi. Unë e njollë shesë adi e më pazarë se që kur njere. Këtë këton venë e marrën adi soni. E ne pa gjurë në bile më shtetë pak adi e më unës. Qatë qëllim që i ka qatë anë adi të masë sasi. Ato hajbanatin 200 sua për i shetë 23-10 jetonë që kushë adi. Për i dore, shumë mirë adi, për i dore, kena i dore, ama me rrugë shumë keqë rezikë. E shtetë tomëllë, mund të kene ne adi, ka 200 kilën në ditë ma pak adi. Ta qështë ama, s'ki e sopë ta qështë? Këton, e, lip ta qështë tonë, zilin kofë. A hupin ditën, qashtë do të bajnë ditë ato edhe, sa ta qështë atë tomëllë të rëmatë e pashtë. Kuri se me? Rruga s'nimonë. Me konën adi, me pas rrugën të majrë njeri, hi praba se qënë tomri, venë mi njere. E, s'ka vasopaj. E tomit, ma shumë gjathë e bajmë adi. Gjathë ma shumë adi. E të se në gjithë e bajshë, në gjitha tomri, edhe këtë qëshë.
gjatë i mirë, më sani, ku që i vajnë e marrin, ka prasajt qëtë, shoshni e kanë prasajt ati. Që e kanë përna o gjithë të shë? Ja. Janë... Shënë regëllë janë të përna o gjithë. Si jetë janë qënosha, janë të përna o meselje. E hune, këto me këto gjithë, e kam... I kam me rakë shumë. Telefoj kërën nga një... Të hanë tonë kërën një kafe. E flaka ma bërë kërën një kafe. E lezet e malë. E knasën tonë të pënadi. Gjeri të një qëlloj, po i përduari. Më shkojnë për shtremë të di. A janë drejtë, as janë drejtë, di. Gje dite me këto punoj këto. Në këtë të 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 kam një 123 vajtë. E ne këto, shkëto e na gjenë në shpoj kam disë, se s'min dhe vjeni këto këtë të. Jam le këto të plakën, le këto të vdre zotit, di në kohërët më zotit të dikë. A, mërë e tira, di. Ti kilometrës largë i prumë, s'ka rezervar, ku bërën edhe që këtoria, 13 litra në minuti mëshë. I pastër si loti. Po ki ka tun ka kon 65 shpi. Mëjrë më shtej, jam paku më s'ka. E ne, për para, u ndishtë në përshpijat vjetra, bëshë në mahabet, bëshë në misafir, ka 20 vetë u ndishtë në përsoba, u bëshë në kavallëve, lujshë në filgjona, kishtë në mahabet sa të dushë. Mërë më shtej, kanë me pak, a këtë shpijin nuk e lëshuaj une, vatani nuk e lëshuaj pikë. Kur do se më gubon rruga, ne ta kjenë gjem shpijin, më të ne trazu, pëse me e trazu, ka njerë nese, ma gjadis kjena, kjerat, mund në t'i bëjna, dhe ku që i ru në malë, kërën ka një qinë luapë, dhe ku që i dhenë. Ama është i kanë me të pak, se përpara ka përën këtë me malë. Këtë, e në ujti ne kemi prunë lartë, dikë kilometre te përka, pi malit, që të e vetë. I kemi kushët, rekën e kam qëta, për midisi, ja me gjemë, nuk është janë, këtë e kanë shuë, pa. Mire nuk e kam njëre. Kika tund ka histori të madhe, bujarie, pa dhe vend strateg që i lidhen disa zona si Prilepin, Veljesin, Shkupin, po edhe të tolën. Këto malet e mdoja që janë kërshineve, këtu kanë kaluar njërës karavana
për dhe nevojtar halëgji, ku në të troje e kanë ditën që gjithmonë buk ka, muhabet ka, dhe vinë njërë s'kallin pa kur një farë pëngese në Dikaveci. Dhe nuk e mban mend historia që Dikaveci këtë londë një njëri për jashta, po edhe ta këtë dëmtua që në përvendet të ndryshme, po edhe janë dëmtua karavanët apo halëgjit që kanë kaluar. Këtë ka tundë historikisht e njef vendi dhe rrethina si ka tundë besnik dhe njërës me moral të fort. Gure dhe ura s'mujsh me zetë që të robar, dhe se këta më kërinë zati ki, a që i sen, e ka zemrën si ki gjuri, e në të madhe, po në të fort. Si ki gjuri që s'lun, edhe ki e ka da mendet që mu luje prej jo, batonit. Jo, nuk luje, hiqë. Jo, dhe ma mirë shën e gjekë, këtë në ketë në vetë e kam. Po, Sëmë përzijë në kërkush. Ja. Po jetën këtë unë dëshme, me shëndeshme, me shëndoshme, me knatëshme. E në hije kam këto rreth rekës, kur vaj në alë më apetë pushoj pa. Komunës e Lenikovës është në rrëfshinën e fushës të Vardarit, Oroshoni edhe Zelenikova, kurse rreth e përqark malor i ka Shqiptar, Vrazhallën, Strugodicën, Mesnicën, Gumalevën, Dubrinën, Dikavecin, edhe një kumrin në Paligrat. Momentalisht fshatët që i përmenda janë në mjerim. Në basi që këto, si komune, ku une jam të japonsuar, mesin disa punëtor të fshatrave, Zelenikov, Oroshan, Taur, Novazel, ndryshje, vetë komune Zelenikovës duhet të interesuje dhe të mafron kapacitet punëtor, por edhe idejet e veta që ka, por se une që ndroj këtu më jam i këti vendit, në këtë vend kam lindën, kam jetu gjatë ko, për sëri kam këthije në këtë vend, une të bëj prodhime edhe të mbaj familje, pa dalim qofshin ato Macedon, Turq, Bosnjak, apo Shqiptar, por edhe ashtu edhe punëtorët momentalisht i kam të punësum. Me një kontribut të vogël në ndimon, ne kemi kapacitet dhe ide, po dhe realitet që mund të bëjmë neve mund të punëzojmë njërës hala ma shumë, 100, 200, 300.